Zotëri, ndodhi një katastrofë në zonën e Vjosës dhe zonat tjera. Nuk ka gjë më të shnjërzore, më të shpërftyruar para tyre njerëzve se sa rahgjoksia, krenaria absurde e këtyre qeveritarve të cilët rrinë dhe i bajnë lozhën njëri tjetrit, harrojnë se u është mbytur gjëja, u është mbytur e gjithë shtëpia, janë të smur, janë pa buk, janë pa asnjë ndihmë, dhe këta rrinë lavdrojnë njëri tjetrin. Njeri thotë se Olta ka ndhej 28 orë pa gjumë, si kur ti ishte ky monitori gjumit saj. Tjetra thotë se unë jam krenar me këte, krenar me ate, krenar me përmbytjen, me vujtjen e njerëzve, me braktisjen e njerëzve. Si ka mundësi, mor zotëri, ky moral sillet këtu në parlament, të paktën mbajni për kabinetin qeveritar mos e sillni në parlament, sepse qëndrimi i juaj ndaj të përmbyturve është cinizëm total, është ignorim total i pasojave të rënda me të cilu përballet. Shumë mirë që i shpërblyet ushtarak dhe ju përgëzoj për këtë, po para së gjithash duhet shpërblehen ata të cilët s'kan kotheren, sepse ja u mori Vjosa, sepse i vollët fondet. Thoni kemi investuar 10 milion, kemi investuar 10 milion euro në pritat e Vjosë, keni vjedh 10 milion euro në pritat e Vjosë, shkoj shifni pritat e ndërtuara disa vite më parë, nuk kanë lëviz vendi, kurse pritat tuaja i mori lumi si kur tishin prej kartoni. Zoti kryetar, kjo është dezumanizimi parlamentit me këtë që bëjnë. Prandaj këtu lavdrime, rraje gjoksi për lavdira mbi mjerimin, vujtjen, dhimbjen e qytetarëve të përmbytur nga babzia dhe abuzimi i ati njeri u aty dhe ministrave ti nuk do të ketë ma. Kjo ishte kërkesa ime. Po faleminderit zoti kryetar, në fakt e ka fjalën ajo. Çfarë fjalë? Ka cinizëm më të madh, ka cinizëm më të madh. Për të njëjtën çështje desha të flisnja.